Forcat ajrore të Shteteve të Bashkuara e quajnë atë Frankenjet, një aeroplan luftarak që nuk detektohet nga radarat, i bërë nga pjesët e dy F-35 të shkatruar në aksident që tani është në detyrë dhe gati për luftim. Frankenjet është plotësisht operacional dhe i gatshëm për të mbështetur luftëtarin, tha të mërkurën në një raport zyrta e programit të përbashkët të ushtrisë F-35. Aeroplani luftarak i ricikluar e ka origjinën e tij në vitin 2014, kur një F-35A gati të ngrihej në një mision stërvitor nga baza e forcave ajrore Eglin në Florida, posoi defekt motor, sipas një raporti të forcave ajrore mbi incidentin. Aeroplani i njohur si AF-27 gjithashtu posoi dëmtime të mëdha në pjesën e pasme të tij. Pjesët e një krahu të rotorit u thyen dhe pren kabinën e ventilatorit të motorit, hapësirën e motorit, rezervuarin e brendshëm të karburantit dhe linjat hidraulike dhe të karburantit, përpara se të dilnin përmes trupit të sipërm të aeroplanit, përfundoi një hetim. Zjarri që rezultoi dojgjit 2/3 e pasme të aeroplanit luftarak, u than ndër të tjera në raport. Më pas, më 8 qershor 2020, pajisja e uljes së hundës në një tjetër F-35A, e njohur si AF-211, dështoi në ulje në bazën e forcave ajrore Hill në Utah, duke rezultuar në dëme të rënda në atë aeroplan luftarak sipas raporteve mbi incidentin. Kështu, forcat ajrore mbeti me dy pjesë të përdorshme prej $75 milion të aeroplanëve luftarak, Honda AF-27 dhe pjesa e pasme AF-211. Në vend që të cilësoheshin të dy aeroplanët si humbje, ekipet morën një vendim të guximshëm në vitin 2022 për të hequr Hondën nga AF-27 dhe për ta vendosur atë në AF-211 për të maksimizuar kursimet dhe për të shtuar një aeroplan operacional në flotë, tha një raport nga F-35. Scott Taylor, inxhinieri kryesor mekanik për prodhuesin Lockheed Martin, vendosi përpjekjet në perspektivë në një njoftim për lajmet e vitit 2023. Të gjitha seksionet e aeroplanave mund të çmontohen dhe të ribashkohen teorikisht, por kjo nuk është bërë kurrë më parë, tha Taylor. Puna e kryer në Hill AFB me vegla dhe pajisje krejtësisht të reja unike të specializuara thuhej në njoftim për shtyp të forcave ajrore.